është një nder i veçantë të përulem me mirënjohjen më të thellë para një tribuni. Njërit prej ideatorëve më kryesor, luftëtarëve më të pamposhtur, mendimtarëve më vizionar të pavarësisë së Shqipërisë, Hasan Prishtinës. Me këtë rast, unë duhet të shpreh falënderimet e mia për të gjithë ata që kanë bërë të mundur që sot ky burr i madh i kombit ton të qëndrojë në Vlorë, në Vlorën e pavarësisë, në Vlorën e Ismail Bej Qemalit, dhe ky është një moment me të vërtet shumë i veçantë, shumë i rëndësishëm. Zoti Prisha, lidhje me zgjedhjen e presidentit. Një koment për negociatat, kanë mbetur ende duket në pikën zero. Partia Socialiste ka kthyer të njëjtat propozimet e... Një karnaval i vërtet, një vazhdim i marrëveshjeve të dështuara që nga viti 2017 gjerë sot të lulëzim bashkë, dhe kjo që shifni ju s'është gjë tjetër, vetëm vazhdimi atij seriali, por kësaj here edhe më tragjikomik, edhe më i neveritshëm, të themi, se çdo proces tjetër që është zhvilluar gjerë sot. Me mirënjohjen më të thellë pa një tribuni. Njërit prej ideatorëve më kryesor, luftëtarëve më të pamposhtur, mendimtarëve më vizionar të pavarësisë së Shqipërisë, Hasan Prishtinës. Me këtë rast, unë duhet të shpreh falënderimet e mia për të gjithë ata që kanë bërë të mundur që sot ky burr i madh i kombit ton të qëndrojë në Vlorë, në Vlorën e pavarësisë, në Vlorën e Ismail Bej Qemalit, dhe ky është një moment me të vërtet shumë i veçantë, shumë i rëndësishëm. Zoti Prisha, lidhje me zgjedhjen e presidentit. Një koment për negociatat, kanë mbetur ende duket në pikën zero. Partia Socialiste ka kthyer të njëjtat propozimet e një karnaval i vërtet, një vazhdim i marrëveshjeve të dështuara që nga viti 2017 gjerë sot të lulëzim bashkë, dhe kjo që shifni ju s'është gjë tjetër, vetëm vazhdimi atij seriali, por kësaj here edhe më tragjikomik, edhe më i neveritshëm, të themi, se çdo proces tjetër që është zhvilluar gjerë sot. Dhe Berisha, e mbyll një fushatën sot nga Vlora. Është një mirënjohje kjo për Partinë Demokratike të Vlorës që ju ka mbështetur? Shumë e madhe, pa diskutim.